Afifit jena. Po? Ja, pritën marë. Kanë ardhë? Qa thot moj, qa thot? Kanë ardhë me mallë mauna e presin për s'doganu. Mote, mas përzit është demokraci me mallë pisleci me mauna. Pse marë? Kurse kam zi ftyrën kur e kanë koha mu zi, tash nuk e zi mo. Pse marë? Hajt më po. Jam i nërshëm, thot. Po kështu pyet fol për ty. Alo? Ja, mër zemër, ja i kjera gabim. Na kena telefon me prefiks. Fike. Nuk pysin për mu, e? Ja. Nuk dojnë me ditë se që kam bo e që kam dhonën për këtë vend? Po hajt, do, se kam e vladin e mirë. Po nuk e marrë edhe pikë. Ku, ku, që e vladin? Edhe mos u loni kot, edhe dy pikë. Po është amerikan me zotnia. Po punë e madhe fort. Ala s'ka keni biri Clintonit a? Po a marrë Amerikan prej funit botës. Po qarë funit Amerika, maj? Po Amerika fillimi tonë botës. Ku ku motër, i ka vajzë nuk na ka le për vendin perëndimore. Ja, pasa. Këtë lyp me ta martu atje në bollake trushit. Një herë po thona mira telefonit. Hello, halla. Shkoj në shëtë sa mira dollar, moj. Po pra, se për pagrun ti ta ka mira dollar. Si maj do mira të mirës me shtjen një këbruzhër. Po edhe ka mjetë si dollinit me rritit të mes. S'kam nevojë me shku në Amerikë, moj hall. Po jam lulen e rinis, kunxhin e freskis, jam si molla ngem moj hall. Hajde herë ti molla gemit babës tëm. Hajde foli herë me babën tëm. Po thojmë na, si me kënë të fol me prindin tëm. Ka zë babë si herë, mos keti nej Mos keti nej bish dardh, a nej bish ta krosh që të fëllën. Bab, Jo, jo. ne i qeshi. Edhe atë kam lanë mas dore, tu është ty herë sot, herë nesër. Po bukuri moj hall, herë sot, herë nesër, s'ka ken kismet mu bo. Po këtë amerikanin pse s'pe merr? Po këtë rikonin me pse s'pa merr? Jo amerikanin, po amerikanin. Rikonin me i pa thamallon. Po si mor hall. Po në Amerikë bin banojnë prej që jetë në gojë mor ty të past halla. Apo s'flen nga me gojë hap, se ka vesh hap. Amerika moj hall është veni kitarave, i mandolinave, çfarë lezeti. Ja moj hall, veni kitarave Spanja. Po bukuri moj hall, qa po din halla? Ku ku për ne? Tonë jetën kena ndru për një të Amerikë shkret. E ky vlla, qysh se ka fillu me të zonë men, a ja lutë zotin. O zot, O zot, o zot. o zot. Ma fali vajzë, ta fijoj e ta martoj në Amerikë. A ke thonë, a s'ke thonë, Riza? O ju të qashë i rrasht në duj, s'ke je vëjmë të për zjallin? Kam thënë dikur para 30 vjetëve. Maj, mos na bani mu vap ngusht edhe me ata kinez? Që ta shte bab? Kishte ken puna me marrë kinez, kisha marrë me dyja durt. Po besa, tamam, me në ardhë një stadium me klush. Pa pa mirë, pa njoh kulturë, intelektin, pa e pa sytë edhe flokë, nuk e marrë edhe pikë. Ta në me mja po, ta në mja po. Sa s'kan të meta amerikan ta? Me po amerikanin, po amerikanin me të po ty, po shqiptat, të 30 vjet me i kustom, që të dhe me ta se s'ka tjetër më të Aty ke mirë. drejt atë. Me dhim gujt e drunit, besa. Amerika moj hall është bota e ritmit e rrokut. Bota e ritmit e rrugët. Vajza me më shku me me të në Amerikë. Punë, shpi, shpi, punë. Urbanin e ka, Chicago, bëshat, bëshat Chicago. Shoqata mos mu përzi, shoqe një, se kur të vimën e holla jote atje në Amerikë, kanë me thonë Amerikan, e vlot që ka rritë Rizoja, ai albanezi, s'ka rritë kush. Erdhëm bab, një ashtu si të thash, e? Ala s'm bën ba me qirë. I hall pa. Mirë se erdhë zotnia juaj. Pa u lodh zotnia juaj se edhe rruga vend vete. No, no, my friend. Rrugët i keni për tokë, limuzinat nuk të lodh, po ashtu as Boeingu. Rrugë për tokë, se tesh mos na bënë bosha mot si shvejmë, po ta në bota rrugë për tokë e ka, se nuk bën hava. Ja, thon drejt, Riza, se fatkeqësisht kanë gjetë autostradën pa përfunu. Po kur të vinë herë tjera, kanë muhabete tjera këta. Ma me ju ju ta kanë marrë dhe shpesh se ka me ju tërhek infrastruktura ju. A se qa infrastrukturët kena? Tjatit me bo për kura tjatit? Tjatit? A bjen monja se Dhe planeti. maj tonëve, tonëve se e kam bo e sa këtë punë. Pa u lodhë të një egoiste dhe mosha vënd vete. Ja, mos më shihni sot se më kalu rruga se unë jam i fortë. Oh, Masha, dukesh, shife, shife. dukesh, besa, dukesh. Po hejle, që thot Amerika, Shqetia, Dinja. Ja, unë nuk dëm, unë kam me të mrën. Shpia? Ja, unë s'kam shpi, unë kam villa, kam gjashtë villa. Villa? Ku të kam villa ta morë tek? Villa, u, janë ata më i shpijet e Elbasan që me ka 4-5 kohë në shkollë. Ah, do me thonë, i keni Elbasan që. Ja, unë s'kam qenë kur në Elbasan që. Mashallah, sa të para kamerave. Tani është momenti të ndajmë disa Ku suvenire. ka kërka të Super qa. Ti ma gëzosh, mora. Zinxhir të qajnë temra. Grazie. Zotni, po vajza ka dhe babë? Po që pa di unë besa? Po e leje, që thët Amerika? Dyja, Si jeni me drita? dyja, Dy javë ikin dritat në Amerikë? dyja do në këtu edhe s'kam në xheloz. Të daçin se. Zotni, shka veshëm babush? Të zotni, vajza ku e ti, se bëna kirë në mërdit. Edhe thonë, ka shkoj me takojmë me dhëndër, edhe bëjmë ai xhiro me fjetë. Njerës e i pa, i pa që me jetë grun e fëmijën. Ja, unë s'kam gru, Pse mor, ju ka deka? e kam do. Për qa mor? Për njerë, Oh, për nërë dojnë vjellë Amerika. Po, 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 po. Urdhoni, urdhoni, urdhoni. Po pse s'veshet kuqin më babush? Ja, ti mos luj, se po të pjekoj të shi kafe e gotë raki. Ja, ja, ti mas luj, mas luj mos e papir, mas luj. Ti, ti, ti mas luj ma? Mas luj? Ah, më falni, nuk ka një keq kuptim. Po jam shofer limuzinë, s'ky është dhëndri.